Selam aleyküm. Vazhdojmë ekzercizimin me zbulu parashikuesve e rënjtë e panjohur për neve, por të Allahu shumë të njohur. Kjo është haxhiu i cili është dikon moshës 75 deri 80 vjeçare që ti pare. Kujdeset për xhamin non-stop. Edhe këtë fraj kështë në e ka, për fise milila për Allah, nuk e merë asë një denar. Vetë. E pastran parkun e kosit xhamin i Sabeu. Xhamin jo e vogël, e madhe, jo, këshirë sa është e madhe. Dhe që kjo pjesa qife. Dhe më thonë, për më kujdes për këtë xhamin duhet shumë mund. Mos të flasmi edhe nga anë tjetër anë edhe mas xhamies anë. Allahu është për lift. Edhe mi thonë, a ka mësimet një mund nuk lehon se e dhja të rendin e vetë. Që që komente, ju kësha lutë më kërsendje për i komenteve, shko një moj tje, pse në që zonë, e tjerë, e tjerë. Vec deshte me spikot, se tjetë shembol për mu më sfarë edhe për të gjithë shikuet. Se si fitohet se vapin. Salam aleikum, magazi! Ma van Allah që po t'in ziza, e? Eh?